Kështu e kena tash ekranin, tanë kohën, për 3 ditë. Na mujna me ditë sa është ora. Po. Se do më thonë dita, dita e... Po llogarita është 12 tani. Që 8 orë 5 12 minuta, për shembull. Një i bje. Jo, 12, 12. 12. 12 është. Mendoj se është 12. 12. Më herët. 10 e gjysë, jo, jo, aq është. Mbyllet Prime. Kështu që 12 plus 9? Jo, edhe 8 orë 56 krye dita. Apo kupton? Po pse ma lodhi trunin tash? Por ti 12 edhe 9, 21 e bu. Edhe 9 orë krye dita. Po për qa ju në punë edhe me ditë, hë, një pa i çerek, qa ndryshoj? Jo, veç kot. Okej. O, Sëndri, 12 edhe 9, 21, në ora 9 fillon... Besoj se dini që përfshihen shumë gjëra Fillon dhe këto Prime. zhurmat e këto gjitha. Ha, më 3 ditë, leri 3 ditë qinë. Po, besoj. 9 orë. Po shumë merr me Edhe shtunën, shtunën 12, nuk quhet. 21, o, Shëndrit, 12 edhe 9, 21, ora 9, fillon Prime. A kupton? Po thu, e kanë bë countdown deri në ora 9? Në darkës pra, fillon Prime. A kuptove, apo... Po, pe di, po. Apo ta bëjmë dhe me laps. Jo, po ti po mendon që countdowni është domethënë ditë shtunën 21:00. Prime pra. Prime, a fillon me Prime? Skodar. Fiks e ke e burr. 9 orë, 12 ishte ora. Na fiken tash Nëse në hajt, po t'ja çfarë Jo, la si ke fjetë. Jo, ela. Jo, jo, po kuptohet ora. Tash i kuptohet ora sa dush. Miu, miu. Miu, miu. Shumë interesant. Mirë, mirë Apo do na do na do Është fantastik. Bukur Po qa do, O, mund Shëndrita, të do çdo na gjë japësh do ndaj me punë, thënë, qa se unë punë se do na kam pa. Tash Unë çdo se gjë. di. Edhe. Që Si, gjë mund po të si e mendon, qa punë do na? Do. Baba jot, Si i nuk ke ke ndarë, telefonat. na i tregoj. Tash ka dhe. Wow. Na i zë, çdo gjë. I thirri, u, s'di pse. Vetëm kujdes, kujdes. Kujdes. Se Kujdes. një Mund të dy hyjnë në një i famshëm që ke qef ti. Po, për shembull. s'ka. Në më hyjnë një sa do ishte super. Vetëm Elvana, kaq. Elvin të erdhë motra, ka kryer punë. Të vinë Elvana. Ka kryer punë Elvana. Do vinë ai Jo, qenë ka apo nga ardhë këto që kanë Elvana. qenë Jo, ma kjo pra, çok. po. Ardha Elvana. Dihen këto qenë të ma Ti çokat. mund të vinë Landi. Po, po, se kush do na vijë, por amon. Po, bukur patjetër. Ta shohi çik, ta shohi çik ky Mateo Landi nga afër, se sa e ka krahun. Nëse se do jetë kështu neutrale, s'ka kush. A mos e bësh. Po s'duhet me pa, kështu që duhet me nejt po. Ta shoh. Jo duhet me e pa emocionet. Jo, jo. Kur të ngrish, vjen s'ka lidhje. Jo ngri. Thjesht do të tregosh emocionet. S'është ngrim. Po por ngriva. Nuk është me nuk është me ngrime. Është me lëvizje duhet bëjmë sigurisht nuk e shohim fare. Ah, kuptoj. S'duhet të reagojmë. Domethënë, ai mund të ketë ai orë zotri po them kot, ai vjen këtu, ne do të bëjmë me njëri tjetrin muhabet. Ah, kuptova. Po nuk jam këtu. Edhe ato do na ngacmojnë ne. Po dhe mund të ngacmoj. Ti s'duhet ta shohësh fare. Tash, se S'duhet ta ke shohësh. kuptova, thash tash ngriva. Nuk duhet ta shohësh. E kuptove? A tu fol kush? Nuk di gjë. O, a dashje. O, a dashje. Hajde të bëj kofi si Di, pari. Unë jam të iki herë. Se kjo po, shko se. O Mateo! Dalim mirë. O Mateo! Mirë, o ta bëj kofi si ke emrin. Po, vuna syzet, nuk O, rritet. a dash. Ka diell shumë. Por, okej. Ka diell shumë. Të vlla. Ej, a ha në sufllaqe vlla? Ata pije cigare që A ti sot e bë lista si kam hongër në emër tënd aty. Jashtë cigare atje. Sufllaqe për zotin. A ti sa kemi pagu? Vlla, në orën 3, në orën 3 të mëngjesit mund pëlqejnë sufllaqet kur dal nga veni i A ti sa plazës. kemi pagu? Plazës, për shembull, Kur nuk e shkash ke në emër ide. tënd i kam marrë tëna. Kur takova i mik temin vlla, nuk e ke iden vlla, se kishte iden ishte kështu. E. Qa ky më? Kush do dali i pari sot i bim? Kush dali? Për zotin mu më duket sikur do jetë Mateo. Qa thuti? Po. Mateos do t'i bim direkt. Hajde pine kaj kafe, Shëndriti hajde. vlla, Shëndriti ka marrë, si ta them Shanol tash. Dashur publik, shpresoj të jeni mirë. Australia, Kanadaja edhe Amerika akoma s'jeni zgjuar. Ato s'janë zgjuar akoma, ato Kështu që janë avash, fjetë. avash, Hajde pine kaj Janë kafe, fjetë. okej. Pra, shpërthimi, do fusin Brikenin, Mateon, mu dhe ty. Ky të jesh i pastër. Ose mund zgjedhin. O, Rogert, ha pije Juelin, pa ty, ty të pshton. O, miri, Po atëherë bjen o, ju kontradikt, bote. bjen kontradikt me veten ai. Sepse po nuk zgjolli ty, do me thënë që të ka sulmu kot.